Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma. Tani më pyeti dikush para se të vija këtu, më tha, Akron, si ishte mundur, tha, që po rritemi. Si ishte mundur që po rritemi. Po rritemi sepse ne dallojmë totalisht nga të gjithë të tjerët. Totalisht. Ne jemi të vetmit që vim nga punë e ndershme. Ne jemi të vetmit që nuk gënjejmë me broçkulla, duke u thënë qytetarëve që shikoni se kur të vim ne në pushtet, do jetë fush me lule, qeveria do u bëj të gjithëve më të pasur. Ne jemi të vetmit që ju themi që nëse themi do ulin taksat, themi që do ulin dhe shpenzimet. Dhe jo dhemi atje me listën e dëshirave. Do bëjmë këtë, do bëjmë të tjetrën, dhe kur e shikojmë që është pak, sikur nuk po na beson, nuk po bindet, i themi, do t'japim dhe këtë tjetrën. Ne dallojmë nga të gjithë të tjerët. Ne dallojmë sepse kemi zgjedhur të punojmë, kemi zgjedhur mos të përlyhemi, kemi zgjedhur të jemi të lirë, dhe nga ana tjetër, ne dallojmë nga të tjerët sepse ne propozojmë një zgjidhje. Një zgjidhje se ka bërë kush, askush në këto 34 vjet. Askush nuk u ka thënë shqiptarëve atë që ata duan të dëgjojnë. Që ata duan që dikush t'i heqi shtetin nga kurrizi. Nuk duan më shumë, kaq duan. Duan që kur kanë të bëjnë me shtetin, kur kanë të bëjnë me zyrtarët mos t'i shikojnë si pula për t'i rjepur. Këtë duan. Duan që t'i lëm që ata të punojnë, t'ja dalin me punë të ndershme. Tani, çuditën, dhe ndërkohë që dëgjoja gjithë ta habit madhe, 11.5% në Tiranë. Wow, thonë. Po s'ka ndodhur kur më përpara, fillojnë analizat. Dhe merdi në mendje, thash, në fakt, edhe kur vendosën të krijonin partinë Mundësia, unë dëgjoja këta që ndërkohë që ne punonim, ashtu me vështirësi, një grup i vogël, këta komentonin, këta bënin analizat. Bo, thoshin, na mbytën partitë e reja. Ç'është kjo punë? Na mbytën partitë e reja, bënin analiza. Ndërkohë që ne propozonim programin ton, nxorëm kandidatët ton, nxorëm vizionin ton, planin ton, këta bënin analiza, thonin, jo, po ja fut kot Agroni. Nuk bëhet. Nuk mund të ulen shpenzimet dhe shpërdorimet e buxhetit të shtetit. Nuk bëhet. Nuk mund të ulen përgjysmohen taksat. Nuk bëhet. Nuk mund të adoptojmë euron si e ka Kosova, si e ka Malizi. Nuk bëhet. Ndërkohë që ne punojmë, këta komentojnë, këta japin mend. Dhe ndërkohë që këta japin mend, një ditë të bukur zgjohen e thonë, ue, sa shumë që janë rritur, si është e mundur që janë mbi 10% Tiranë? Tani, kjo s'është gjë fare, se këta do çuditen në datën 12 maj, aty do çuditen, dhe disa prej tyre do vënë duar në kokë, do thonë si është e mundur, si nuk i pam. Kështu që ajo që ne duhet të bëjmë, është të vazhdojmë të bëjmë atë që sot po bëjmë, në mënyrë identike. Nuk duhet të ndjekim të tjerët në premtimet populiste, por duhet të vazhdojmë të ngulim këmbë. Kjo është ajo që duhet të bëjmë, sepse shqiptarët duan ndryshimin, dhe do votojnë për ndryshimin. Kuptohet, ndryshimi është një proces, nuk vjen nga dita në ditë, dhe ne jemi të vetëdijshëm për këtë. Dhe prandaj që ditën e parë kam thënë, projekti ynë politik është një projekt afatgjatë. Ne nuk premtojmë qiqra në hell. Dhe në fakt, zgjedhjet e ardhshme, ne do nxjerrim të paktën një grup parlamentar, të paktën, po këtë e thosha deri para disa muajsh në fakt. Kur pash sondazhet e fundit, tani më duke se do të rrisim edhe pritshmëritë. Por sidoqoftë, prap mbetemi mendimit që ajo që duhet të bëjmë është të ngulim këmbë.
Sepse këmbgulja, edhe të qenit koherent me çfarë kemi bërë në jetë, me çfarë kam bërë unë në politikë në këto 8 vjet. Kjo do vlerësohet nga qytetarët. Shikoni, nuk ka asnjë dyshim. Qytetarët shqiptar duan ndryshimin. Ne thjesht duhet të fitojmë besimin e tyre. Dhe nuk kemi për ta fituar besimin e tyre me njerë. Ndryshimi do vi, besimi i tyre do vi gradualisht. Në fillim ishim një grup i vogël, pastaj kur bëm themelimin, konventën e themelimit Partisë Mundësia dhe aty filluan të çuditeshin dhe gradualisht nga disa dhjetra u bëm disa qindra, pastaj disa mira, tani jemi mbi 100.000 në gjithë Shqipërinë. Dhe do ta shikoni. Dhe ky është procesi. Nuk habitemi, ata habiten, sepse ata janë mësuar të bëjnë analiza, janë mësuar të shohin të tjerët, ndërkohë që të tjerët punojnë, janë mësuar të shohin ne që punojmë. Dhe tani habitem, ne nuk habitemi, sepse ne e dim që me punë arrihet gjithçka. Ne e dim që me punë, me këmbgulje arrihet gjithçka. Dhe ajo që po ndodh, thjesht na bind akoma më shumë që jemi në rrugën e dur. Thjesht duhet të ngulim këmbë. Dhe këtë po bëjmë. Tani, të gjithë ata që deri dje thoshin që s'kishin për t'ja dalë, ata që thoshin që na mbytën partitë e reja, sot ka një teori tjetër dhe do ta përdorin deri ditën e fundit. S'ka gjë. Le ti marri Partia Mundësia ato 10% votave apo 12 apo sa janë, sepse ne do ju avjedhim ditën e numërimit votave. Tani, unë jam i bindur që shumë prej jush kanë qenë gjatë procesit të numërimit, unë vetë kam qenë, dhe ju e dini shumë mirë që këto janë gënjeshtra, sepse në procesin e numërimit nuk ka asnjë shans që votat e Partisë Mundësia të vidhen. Ne kemi mbi 1.000 mbështetës të Partisë Mundësia e kemi listën gati që do monitorojnë të gjithë procesin e numërimit. Dhe do filmohet, i gjithë procesi i numërimit do filmohet. Dhe nuk ka shans që vota e Partisë Mundësia të preket. Kjo është gënjeshtra e fundit, para se të përballen me realitetin, para se të përballen me faktin që ndryshimi ka filluar, ndryshimi po bëhet realitet, do vazhdojnë t'ju gënjejnë duke u thënë që do vjedhin votat. Kjo nuk ka për të ndodhur, sepse ne do jemi aty. Tani është në dorën tonë. Ndryshimi është në dorën tonë. Dhe nuk ka arsye pse të presim që ndryshimi të ndodh nesër. Pse duhet ta bëjmë ndryshimin nesër kur mund ta bëjmë sot? Pse duhet të presim? Ndryshimi është në dorën tonë. Nuk është e vërtet që e vetmja e ardhme e Shqipërisë është një vend i korruptuar. Nuk është e vërtet. Ndryshimi po vjen dhe ndryshimin mund ta dallojmë në shumë fusha. Kush e mendonte që një ditë në Shqipëri njerëz me pushtet, njerëz që kishin patur pushtet dhe që sidomos kanë pushtet, do arrestoheshin një ditë nga drejtësia, do t'i merrnin nga zyra e tyre dhe do t'i çonin në burg. Kush e mendonte një gjë tillë? Po ja që ndodhi. Ja që kjo ndodhi. Por kjo nuk mjafton. Nuk mund të presim që gjithçka ta bëj drejtësia. Imagjinoni, Spaku kërkon t'i fusi në burg, Edi Rama të korruptuarit i merr dhe i fut në lista. Tani do presim.
Tani, po thoshim, ndërkohë që drejtësia po bën punën e vet më në fund dhe të korruptuarit po i merr dhe po i çon në burg, po i fut në burg, Edi Rama çfarë bën? I fut në lista. Listat e Partisë Socialiste janë plot me kandidat të Partisë Socialiste, ish deputet ose deputet, ministra, ish ministra, nuk po hetohen, thjesht po hetohen, po flasim për njerëz që janë zyrtarisht të akuzuar për korrupsion. Zyrtarisht të akuzuar për korrupsion. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që nuk duan t'ja din. Nuk duan t'ja din. Kjo është ofertë e tyre. Një shtet i korruptuar, një qeveri e korruptuar, një parlament i korruptuar, një maggiorancë e korruptuar. Kjo është oferta e tyre. Por pse ndodh? Po ndodh sepse qytetarët shqiptar, ose ne të paktën, presim që ndryshimin ta bëjë dikush tjetër. Dhe presim që ata ndryshojnë vetë. Po pse duhet të ndryshojë Edi Rama? Nuk mund të presim që të ndryshojë vetë. Të vetmit që mund të bëjnë ndryshimin jemi ne. Janë qytetarët shqiptar me votën e tyre. Vetëm ata mund ta bëjnë ndryshimin. Nuk kanë për të ndryshuar vetë. Kanë vjedhur, kjo maggiorancë ka vjedhur 12 vjet, ka menduar vetëm për veten e vet. E kanë bërë aptas. Vazhdon çdo ditë Edi Rama dhe sot e dëgjova fliste për ndihmën për fermerët. Fliste për ndihmën për fermerët. Ndërkohë, parat që erdhën nga Bashkimi Evropian i morën dhe i ndan me njëri tjetrin. I ndan me njëri tjetrin, i ndan me familjarët e tyre. Dhe ministrja e cila kishte përgjegjësinë që parat e Bashkimit Evropian të shkonin në xhepat e fermerëve, ku është sot? Është në hetim. Dhe Rama e mban aty, e kishte këshilltare. Kjo është, sepse ndryshimi nuk ka për të ardhur nga ata. Ndryshimin duhet ta bëjmë ne. Duhet që ne me votën tonë të zgjedhim ndryshimin. Kjo është e vetmja zgjidhje. Tani, na mungojnë, sa ditë mungojnë nga zgjedhjet? Më pak se 2 javë. Mungojnë më pak se 2 javë. Siç u thash, sapo u thash, vota e Partisë Mundësia nuk preket. Por ne duhet të ngulim këmbë dhe mos dorëzohemi. Më pak se 2 javë. Duhet të vazhdojmë të bëjmë atë që po bëjmë. Duhet të vazhdojmë të flasim me njerëzit. Duhet të vazhdojmë të bëhemi ambasador të Partisë Mundësia. Siç e dini, kemi një aplikacion në Android dhe në iOS, ku secili prej jush mund ta shkarkojë këtë aplikacion dhe të bëhet ambasador i Partisë Mundësia. Mbështetja juaj për ne është thelbësore. Duhet të jemi të vetëdijshëm. Duhet të jemi të vetëdijshëm që jo të gjithë janë të gatshëm të përqafojnë ndryshimin. Ka një pjesë të popullsisë që e ka më të lehtë, ka një pjesë tjetër që ka nevojë për më shumë kohë. Nuk ka problem. Gradualisht. Por për ne është shumë e rëndësishme që të ushtrim dorën qytetarëve, të tregojmë vizionin ton, planin ton dhe të tregojmë pse jemi ndryshe, sepse siç u thash, ne ndryshojmë totalisht nga të gjithë të tjerët. Totalisht. Dhe ju ta shikoni, te midis partive të reja, ne jo vetëm që jemi parti e parë, jo vetëm që jemi në gjithë Shqipërinë partia e tretë dhe jemi krijuar para një viti, por ne jemi partia e parë midis të rinjve dhe do marrim 2 fishi votave që marrin ata bashk, të gjithë tjerët bashk. Sepse dallojmë, sepse jemi njerëz të punës dhe nuk i gënjejmë. Ne nuk i gënjejmë votuesit. Ne kemi një ide, kemi një vizion dhe nuk na vin turp. Nuk kemi në siklet për vizionin ton, përkundrazi. Ne krenohemi me vizionin ton. Ne krenohemi me programin ton. Ne krenohemi me propozimet tona. Të tjerët
eri thon, erë si thon, erë justifikohen.